Hello. Tentando puxar. Plein de mieux, c'est plus bien en tout temps. Sûr. Toujours sur un Instagram. Plein de mieux, bien en tout temps. Non, c'est sur une photo, c'est un bon screenshot. Yo, on voulait faire le spot de ce jeu, tu sais pas comme ça. Tu vas te faire. Tu te chauffes. Peut-être ça cache, tiens. Crunchy, voilà. Tom. Pas de bille, ils ont un peu. Niye bir rakı almalı? O zaman. Oğlan. Ancak size yüksekçe bir ama 11 katı sorumu ne olur? Şun. Şimdi bir kraftı. Ay evlayı diyor. Ona şun bir bakan peyn. O bir kötü bir mani. Here. I took a cigar, stuck around, just trying to have two cards. Ah, mara yara, na mara yara. Just the camping Are good you down? time, add up, build, yeah.
Vero. Já, já, já daqui sempre. Ah, amor de Deus, como é que valla bilene dediğime kacaz kat ben Allah. Ama tamam nervos ola tan oli stream il fam hintre vey takşiyo. Allah pez vey takşiyo. Leonardo DiCaprio. Ne nasıl huyla bir daha beni fark edelim he? Vallahi bu bir. Sen bu sefer şimdi yer bu. Öyle ta si atlan piç kedin te. Hello. Obsess for doing me coma dan. Kua komanda. O de viria. De partigiano. O bella ciao c'è. O bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Se te lo in culo. Oh! Wow, who's that? Ah, mi scritto io, eh? Renes po umër qysh jo, qysh jo, po, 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 po. Që qëtë një që kush kari kam su me e thonë gen. Kushtë të përmërë? Ja, apos. Dhe. Yeah, little nigga of gold. Nigga like that cake. Yeah, that way. Yeah, that way. Oh,
A ty proč jde se nečal ty mini kombír? Ale, ale. Nale se proč jde se, nale. Po, katra vejta. Gjash vejta të këshirë, hello, kej qati, hello, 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 hello. Qati. Djam, që qëmë në titullin, hajde, e vejnë plus, ja. E vejnë Tad vejt atë këqyrë, hello Kate, hello, hello, hello. E birë, ta është të të mjau kup qatit me një kongë, birë. Ane me birë, më sta. Më sta me birë. Në Nan vejta të këshirë, hello, hello, hello. O, po Allah se në qaj. Që nan vjetë, bërë pak kësa jetë aja fjallë. Mel. Nim vejt. Nim vejt, let's go. Jo, këza nuk e di kush je. O bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. Edi. Ose mërë djaoni. La... Djem, ata që një muzikë Travis Scottit, se mas një është e venti tina, pe qojna. Travis Scott. Ja ka pos një qeq ta, jo ve, jo si ka modi. Jo. We don't give no fuck. At the public. Ja, sa unim për kopirat. Prap
Play my Delta key when I go to sleep. I don't give no fuck. You don't. I got two dummy diamonds on Uncle Lucas. I hit the whole she need to walk up. The problem on, now I'm bossing. We don't give no fuck no. He's in my clothing. We don't give two fucks, choppers ran in a World War truck. Are range to camp in an bush? In an raft, okay. We don't give no fucks, choppers ran in a World War truck. Adjust must measure it for Kana switch. Sweet not Joe, you do good. Bet shumau ja edhi taktika ullin mos ndrë ka laur. I dërë o pëkara u për paura. Më bërë, në ka shrit njonin Ema Shrit që një treba, ma Mo, më shafu Dan, jeta ime, eja është kjo qatë. Eja. Jo, rri, kur të bëndë. Dero 5.9. Ajt. We don't give no fucks, choppers, right the verbal truck. That's... Opo, ama kanë me pështu, opo. Honest. Ja mos harroni kit me bo like streamin. Nani më shumë. O, mos më thuni te tu atëshin te t'lojka. Let's non lojka, let's go! Hajde qati, bravo. Non lojka. Let's go! Thanks kid, ja ma. A ne i këtë qëto janë, pa kemë pa ora dullëm. Djemë streamit ja kom nërë pak zonë, se kërë nguva vetë ishkom pak si njajtë. Ta është janë pak ma mirë mdo këtë. Këshirë në kalëzën e qatë si të mirë streamit asë të ma keqë. Ta këshirë na. Shaka ne? Ta këshirë na se... Ja kom nërë pak zonë.
you reach wait. دي اما ده كيتش تشاينه كيت ما بولاي هاي تشوفنا بنيسا كونتا لوي كامون مش هو هاي شو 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 بور باور هيك هنا هات سمارة هات هاي دي انتاشينا وفلا وموش نهابا وان لارك شخشية سوي لا تابان سوب يعني موش بس باشيل دوكا اوپا جي جي Damn, GG salak. Peki, ilk parzal nükset şu dokenle taşınacak. Nimdat loika, ele bu si. Deni sefer sadari ba. GD hıd bob. Salak. Nimdat dümdat loika, let's go, çoti, bravo. Let's go. Aki heavy sniper, ya. We don't give no fuck. But D, yani. Tık rıkkı. Jam këto ta krim ta kthejmë hinë. Ti kin ka shtëpi, ja ti ka shtëpi. Vet the rubber truck. Shtëja ato të na janë. Pip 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 çkne rrima kakau. Po drejë mare. Pa A dei e dei na kapa ma kana ni far bot. Shuki, a tha na i sen se s'ka shkne. O, po thot Loriki, apo ma ban super mal. Qe? Ru e lfi ma. I shukri. Qa e t'me dhan? Qte me discord. Ma sargjit pja u ma se s'kina shumë. Ermal. Çe. Ai ti çka shi ça? Ne shi ça? Shi ça një dy tre bomba. Po. Ju vallove. O bir, ja bëj ka, kush e për muçi dëm. Ma se nuk e. Zbesaj. Ai di la na radës. E, çka, 160, 405. Valla. We don't give no fuck, chop us red rubber truck. That's mad, it's bad. Me rich, lit, I'm better, tap, net. Baby, we hit in a dream, in a dream. Loyalty, get back. Prove myself to sleep when I go to sleep. That's all. Damn, should I? At shkënajna. Djem dhe me thon, te qa ti besit? Lo. Pray myself, Lo, ma we wanna go to sleep. Po almi. Rru, oh, zhu. Oh my god. Rru, rru, se... Gëzon atë në mirë se më fletë, hërë. Raspia. Raspia qoti, e netët Shuen e almin raspia ke qoti ju lutën, faleminderit për mikroptimin. Në sa ora është e ventit, një djem. Një ora. Ku e ke në u, kënë qytet? E bleta, e bleta. Ma, është e vend, obira, është e vend, a qka është? E vend, të. Lërek, të shoj ka dikosh. A e finin, shu, qa e? Primo, sir. When I go to sleep, pressure. We don't give a fuck. Zone is now. Yeah, na diem, na diem. Jena këto për mja obu streamat në kohë caktume, apo këpto me ku jemi. Se nuk jena kësi streama. Se jena kësi njerës, që sa shë bina flej, nana. Rina këto baba, mja u qitë streamin një kualitet të njeri, apo. Qëto mja u gugja of pak mja u. Pse janë qëtë rëpëgjim, pse janë qëtë rëpëgjina, më të dikë. Almer rëspia. Këtë. Dhe e gjëmë, kërë edhe në zonë, dikë. Qa, was time at out.
Şunlar din kopya. Atrabasın ya, atrabasın değil. Atrabasın ya, yapıp çıkarsa I must have the key when I go to sleep. Pressure, ooh, we don't give no fuck. Chapas, right there, wrong you do. That's awful. Bombay. Try not to lose body. I not to lose squat, Ashka. Oh, squat. Ali ne yapayım Rumble? Hayır. Ayağım üstü kaynağım var. Hello, ne yapalım? Ya şapada ne geliyor? Bak şu paskı yaratı gibi ne? 3 milyon ayı var. Ha. Yaratı gibi? Şimdi paskı yaratı gibi. Ha, bu. Hadi çıkayım tuğ paskı. Yan tuğ paskı. Oh no way! Më tukët pa... O të mporejt kë! Agoni! Pasha lojnë agoni rejt boni. No fucking way. Hello Cage vet jem. No way. Vala shenë të thonën. Agoni shte boni. No way. Agoni rejt hello choppy bro. What the heck like. Hello Cage vet. Hello, Kejve! Fred, sa të ma qitën veç po hip numri po shdrip. Po shere? Nuk kam atë e kshirë. Nuk kam atë e kshirë. Hai? Po shuk. E opcione për dhe përja? Ka kshirë. Sa gëzohë dhe palidhës, sa këshirë. Pse... E ka o qatë më rëna veta. Pa më në bërë të të këshirë bakë. Qa i karave? Pse be ka në rëjë gjuna një gëri. Jo për së këllive. Shkëri dhe apë të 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 gjash rejta. Po t'ja, e nga të lënë shku. Qire me të shera e. Ako me të lënë poni. Gjëqi, për në gjithë fërë, për në gjithë një shlurë. Ja me? Aja përdao, a do të bëhe. E qau të hini këta gënga është është live stream. Fëni me... Lërë me qirë. E qirë shumë. Jo da e të bo live për veti. Ja i zbër lejde. A be sa vetën? Ta që hini të aje dhe... Ta të vetën të këshirën. I të shkën edhe... O, Alte, fëtja sajnë atë të talim një dherë molli. Si, sajnë atë dhe më dollë. Almir, hëpë jare, di Almir. Squat, o më lali. Ti e për të lider. Qërë molli, qërë molli, qërë molli? Të ka përmena agon, jo bërë. Që është këtë që? Hu, bëvla. Të përmena agon, jo shari. Të ka përmena bërë. Bombe. Po
Ciao, ti shtu A, e ta shof na djen pret, gonga u shi. A go mikrofon, është e bo rejt mas eventit. Pa, e ta shof, hajde pre ta shof qëto. Rajt, i vej shtu ta një ku. Rajt, rajt. A, një papu, që për shabi, ku me dit alla? Ku për dit drejt qëtë? Jo, be mare janë të rajtën, që në thamë është një hera ma po duhet me t'kallëzu. Mos ja ka një në? Ishalla! Po më doke përjene dhe kusha, full event, eventi... Hello, djejma për kejt dhe mish se vini në live streamin e shukit, bossit... Trem bot like a gjithi djem. Unë ja kam ba. Bravo. Thanks. Po shuk, shumë skina be vlaut for, i e këshire far skin shko në merë. A di me ka ti parë do qato, a di sa mera ke kam qatë skin një të se. Ha be gro të tja e buda ola, par skina ka mone ti... Ja si she? Ja si she? Ja si she qato skin nat, ja si me të kajsi me. Po. Një më vejtë në polo. Obi, all of these holes. Obi, on a table, you should look in blue. Holes. Walk on your nose, you're being like that. I'm not sure. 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 Ti sa buni fom, shkysh me një të natë kafe. Ti sa buni fom, mos më ka rrasë, më kur një të qaj njëri. Krazersi. Kush? Krazersi. A me ti kalua? Po, kër një të në kafe shkës një bashkë. Te Game Onin, te Emini. Po pa shalojnë po pa rëna. Ja, me vlau për ingi të... Me do me të bashkë. Ta se kjo një ermal po, po e pëjdu të ja po më kërri, ati me një një një. E ju njën po me vi shumë bëfë për mu e të temë. Yeah, but from tough, they can't be sure to use it because they need to be more practical. Yeah, no, just keeping a lot. Just keeping hungry. Or is that FPS drop it can be? So, so, so. It's bad, running public. Copy. Ka me mërë mani ka orëtën atje, mërë mani ka orëtën. Po Almer, ka orëtën me. Ka orëtën. Shkoj me vori vaj, vë ljus. Shkoj me vori vaj, vë ljus. Shkoj me vori vaj, vë ljus. Po e bërë. Po e bërë. Allah, po djem. Djem pithiri flet shuk, qëto let mushet edhe let palina. Kështë në ermal babën të pëli vat. Ta pili qka vdes. Ermal vej. Ermal vej. Qka që ka sa në goni? Qka goni ka sa në bot këtina? A goni, që më përte në i one bit pump? A goni, nëse të në vë njo, në dole. Kushme? Masjo të shifo.
Zero ta qes. Ago, jo. A me se video bir. Ago, jo, sa ti me lut me agollin. Pre. Tu me nuk se dejk edhe ja fukta liu. Qa in edhe në chat kshire. E pse po më kshire bir, pse i mor, pse s'po kshire por. Ta shtë më kshire, po, you know, I don't want to embarrass your ass. Shukri, a e bon t'i qka, a di për hotë të qështë njësa, a e bon njësit. Ha. Ma le qamën, le pështri me veshe që t'i qa kanë, që në indi. Hajde, e na ojna qamën. S'ko qajt me djemë. S'ko qajt me as, as më të vërtu, s'ko në shumë, as komentet, kush, kush shahot. Time out. Oh my god, oh my god, hej, ma bëjka shlojt in live. Një ka ha shumë dobu. Po bëj për më tërkëruj. S'ki ka plej nga këtë. Aksen mo. Normal. Family friendly shit. Çish? Family friendly shit. Fine. 5 sekondi jam në çast. Unë ja futare e dhe ju për qau doft. E venti, shukri, e venti. E venti. E venti, shukri. Shukri, e venti. Family friendly shit. Pone, pone e venti, pone e venti. Ja ka një. E na. E anashtin, shtin e ive, pësës nashtin. Bom partilhar. Çka? Ai do jam, ai deni tabon edhe shuk, ai më shpejt. Vezhdi u kuhari më atë, bre. Vesh pak të shtrim. Shtrim të shokosh. Kur duhet o vllau ti ku? Shukri. O shuk, ai do bir, ai do se eventi. Bërë e dhe mëllë. Kërë shukri a është lefështë? Lajbë. Lefështë i mështë a ma... Upë një abe. Ka shko në ikonë, ka shko në ikonë. Se shkoj e rëndë. Dhe se ka vakële edhe 40 minuta shkoj. Edhe së? Shukri. Po që jo. Zdo në shokë që të shkëra ma zanë. O, ma shpejt bëllë e dhjarë patë. Ramazan, së të të kryjtë Ramazoni edhe janë ishë në... ...si në kote vjetëra. Agonit. O, shuki. O, birë, ka në bëndi vje pëmët. Qka? O, e këzëna, kipin... Po, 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 jam i kipin telefon dëmënit. Në që në një dëmë. Të në një dole këra në këto. Ja dhe sa minu në ka një një zbek i farë. O ka pa. Ha? E dhe kamerë, më patë të rrë. Si a qërë. Qërë, më ka shku në vecebi, ka ka bëzori, ka qalli augi. Angër, gjokës pule. Live, live, live. Live. A kanon mikrofon? Kanon çok. Mikrofon në account? Hey spam, çok. Spam. O nuk kosh bati, nuk kosh ti call, nuk kosh ti call mikrofon. Washu gre. Washu. Washu.
Ha, no, shukri, ha, kisë mund të duke jo. O, bira, ma të shkjo shaki na hinje këtu, a na qet, a gje? O, po, bre. O, ku me atë dhe ki shukri, ja, vlau, ki kur duhet? Hu, po, lo, ki kur duhet, hu. Si Foxi. Si Foxi. Si Foxi, ma shkjo. O, shukri! O, bir! O, bir! O, shukri! O, mullu pandufka! O, shukri, e vejnëte! A, nuk dhe në më shama... E vejnëte! Erdë, nduke! Erdë, erdë! O, vëllë shpinç! Ja, pas ka njës më mduke, në kërtasin! Ja, vëllë që të pas njës! Pëllë në shtarë bësë në dhe da. Po, fili shpiq! We back! Me dhe mbe që anë isë një fiq. O, shukri e vejnëti! Ha! E vejnëti, e vejnëti! E vejnëti, hajde! E vejnëti! Hajde! Hajde, let's go, e vejnëti gjemë! Në shukri, në shukri, në shukri! A s'ki një, fuck! Ta marë. E mora. Qaj! E të shqiptarë, a në sënë e. Enjoy the ride. Hello. Oh my god. Oh, it's basically your friend. I thought that would be the Kuj t'i gjumë t'i be, ha? Kuj t'i gjumë? Kuj e Albin? E ta qimën e nonën e jarë. Oh, I'm not going to talk to you. Hello, normal, Fine. Oh, it's a man. Family friend, every time. Oh, we're not going to talk to you. Yeah, oh, që ka me njës me pikex, uff. Me qëpue me mërë me kalash, se këmë, ma shkëmë. Po një, i shoma bire kënë atë këmë, e të një këmë, sensë. Të dënë? A, unë asë jakë me gu këmë të me... Atë njëse, fly, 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 fly. Ma shka, zëti më duka, të dëjë. Kërash, oh, më duka një të... Qëto a ba unë në reboot, a? Aja, dyrë një. Që pëza me mejnë të ta jena pet, a po i teleportoj në që. U i kjo parë në reja, ku më bëllë. Në di. Ta mysën pa bëllë në reja, na. O mellë! Ha. Mësani Sina, mësani. Na jorne. Asën s'kam. Kovac.
po mi qenë s'ti t'eshti budal. Roma! A po nina ta shma mirë djemë. Su shaj bë, o, të kuma. Po po mi qenë zunë, t'i ta shumë shaj qa. Po mi qenë zunë. Që kërria, shaj, a shaj t'i be kaldoj. Tu ga gori. Bëdej për kave që në... Kam e atë që një familje... Pejnë moje, pejnë moje. Në kanë zdëpne. Këto a një... Këto a një... Thanks, Albin Bibl, GG, ja. Nësë shkëka unë të zërë që ishe e maurëm, garam. Ik bëne që të që një më të rinë. Ma se kumë shkë... Se shome, qinjë, a shome? Jo, nuk o! Shukri, se tu! Shome, i kërë. Shito kërash, pane. E qinjë, qinjë, avradinjo. Qish? Avradinjo. Gru, gru aja. Edhe sa event i shka një gjithësore. A disa për 20 minuta, për zdi ti du t'mejnë në tim rëndë. E ketë njerëzit këshyrin këtë menet me boqillë në shkej vras, djemë. O, i kom lënë dos. O, djetë, na e potëm këtë binën për marë për të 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 të. Pablo, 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 Pablo. Kja jo bëdo, në atë më po. Lejla, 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 staro. Lipo, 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 po vlama, Samir kem të majtë bëtë shkët vajtë. Jo, jo, e zonë se nuk o kjo tim rambo pa kila të këka këto. Deke cofe, deke cofe, cofe, deke, deke cof të këka kjo. Po deke cof, deke cof, cofe dek. Qa jo? E dhja ma... Bajle a kina me mujtë me mrejnë me pa okej, taj dhjetë të të me i për të dhjetë. Ja, ja, kjo të shupna. Po po ama, pajle e shumë të në dhut me daunin me hinja petë. Po ma vjen zonë ama sa nej, o kak ma ka, një qka të dhjetë. Po po dhe zonë. Ja e ka shumë, veç mos mera. O në vështohet ma shumë zonë, a ljepa, ljepa, kalli. A në bëmën duke në betë, a në bëmën duke në betë. O dhe? O që ma kanë, huq e qatë. Do pa të prish ma pa. Të një kur në i va të një. Eli, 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 eli. O, më falj, falj, falj. Nazi, nazi, nazi. Nazi, kalamazi. Hermal, don't do it. Because he's gonna understand what means. Okay. Oh, my fun. Who is that? Wow.
Unë kam EU edhe pingin e kam 120. Unë 800 e kam pingin. Unë kam pingin 120. Unë 20. Max. Unë kam 800. Plot. Çfarë mirë rënë avlo shumë të madhe. Mamma i se. Kjo kam rënë gusht mi. Kjo kam rënë gusht mi. Ne qëtë i gjegaf? Tha se karin bire dhe. Shaf ndodhën. O, puto na e në më qabë, na bëmë di kajna. O, tha në më së shaf. Usë me në bëki pasho, o, po draun. Ma ka drit ka qadrën, qadrën, qadrën. A ti po nuk shohë në shukrija. Po, pa ku ta panon finish laume. A ta s'ki nuk shohë. E vërtit. Pa shaloj, si ta pranan. Valla, si të pranën popa, nuk shojën e. Që beje buna, pasha Allahin. Pasha notën e vurrit popa e pranën e dhe nuk shojën. Këtë manon e qërë. Po se pranën, po që të bëj bejën e. Po shbesh kam pranën. Popa! Ajden aji krishterve aji, me pranu muslimon, ajden islamin. Qa të rënë e nalën atë shka. E ka pranu karin, e ka pranu. Po i dhjo pala, di që so është ma shkite. Zdin, bëti, zdin, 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 Po ne këmë thonë shukrijes me naullën të shaunë mund live stream për kjo. Me zonë në shashtë parë, të nuk e naullë. Djem, falin ku shukomën të shime familje. Alkadarka, një Alkadarkën, djem, e ku... Një ku mës me shohë, djem, ku mës me shohë, djem. Ku mës me shohë, djem. Këtë me e malin që në shukrijen, falë që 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 që. Po gjem ama jashtë zëllë, në ashtë, ja hinë atë apet, po gjem. Shukri, a hinë apet, vëva. Jashtë zëllë. Po hinë abe, hu pjalli. Ama, jo, jo. Alkadarkën, një Alkadarkën, jem. Po gjem, jem, rrash. Sla. Ti e sëm pa iqma, le, le, më zdinë. Da. Po s'jej, s'na besa 20 minun, ta valj mirë. Ma që vë nëmën, falj shprej. Erman! Varroj e burë, varroj e mjot. E pëse dojnë, e pëse dojnë. Kështë, oh, që të kisha thonë të stashti, oh, oh. E pëse dojnë. Gjerki, shanki Gjerki. E pëse dojnë.
Kyre on dihin lum jerky. Jerky k jerky ay jerky k jerky ay jerky jerky. Ot hadi dilni o dil o bir ti. Var var mal hadi bir sen o kişti kedo. Al kadar ka al kadar ka al kamar ka. Radio şu sen dön o kişti ki. Al kadar ka al kadar ka al kadar ka. Hadi sepalan açtı işte. Çukure al kadar ka. Oh, shut the fish off there. Oh, c'è più fish off in questo momento. Mi ta shkoj pak shtën chat, mi sent e shet. Ale pro ma shpejt ka kshirin në nësë për kshirin. Ma shpejt, o gjam, hajt, o gjam. Ma shpejt, i shkoj ma shtin e. Ja tu radia mos umen. Kontroje çica parti ide. Çma na parti ide mos umen. Mira, mira, mira. Ah, hinia, hinia, lo, hinia, hinia, lo. Po, po. Oh. Ja, smashti. Oh. Smashti. Oh. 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 Ti puoi smettere di dire una cosa. No, per però grazie per pet. Questo non bozak, non sa me dolak. Sa kësha thonë tash, na, na. E Altinit bën burek. Ka një herë di që vrej po pëtë me prej, fuck, pëtë me prej. Po du me në zonë, se mu ka tek. Po du me deshe, me deshe. Erma. Po shota. Pa që e bjen. Ma per spesso di uscire una cosa mia famiglia in Fortnite. Ma di? Nisnia, Nisnia Shafni, Liri mi keni, pronto garantire nato su musu shaf. Shem keni me hik, çka dalet plus një qenë 50 kimi pas. Aldi, Aldi se fkiva. Djem dhe drejta watching, gjit. Piano ja ime, është e madhe. Edhe sa të vejnë ti. Edhe zdi edhe 24 minuta. Oshtë edhe 18 minuta. Qu? Ja, na unë herë, kare. Ta ollime. Falin ki. Ja, dhe mos dojnë. Ma veç ja u bëjën e juve, alka darka, alka darka, alka malka. Kam kuptan do. Ska u më me dojnë, por rrim. Por rrim. Në sa? Izard, blen një hard disk të e. Tu për blen hard disk, në rezart. E ka blen? Ka blen. Rezart, e dikon e blen hard disk, në taf të tejten. E ka blen hard disk, në? Po jo, mre. Ka adzoni të ka blen, ma zhëtë të mundohi. A dha me blen... Shumë izi është. Valla bir pia bon valla me familje jam se interneti s'pon bon nalt ku mor t'po usht ke. Telefon. Na fale. Na fale. Kjer. Po është në bëndër me trave s'fotin. Ka me a në bëndër. Ajde shka, unë e moj koncertin, ajde. Për maski, qëto ajde unë e moj koncertin, ajde. Hajde gjem. We are here, you know what I'm saying. We are here, so we need to do a little concert out here. So... Microphone on fire, motherfuckers, let's go, yeah, boy! Alka darka. Alka darka. Po më koptani. Po
Tam duke da vyčukry jako skryt. A ty vybíšaj se a po agníny, ty tady se po agníny. Veš ty, když skyně tě vyskotit. Veš sa chycem kopaš skrys. Je zlé. Ne, Vendy, skoč to od mě. Ako bo Vendy, jdi, jdi, mě pošlo tě cíja. Ne, to já můj, ne, to já můj. Oj, Leoš, kolikál vin mám jít bych, se šutere já. Mama se... Chci mě po otěvný tam pro Leoš. Ty mě nejt mér mál, po šoker mál, mě nejt po ušojt, snůmet. Já mám zlaté, žáli mě, dobíze pod prest, běž stakýce, má skrač. Jsi stakýce, nuk můžeš mě běž stakýce mě prýnil. Kuj, nuk prest, bír. Nuk prýnil, nuk mě běž stakýce, stakýce, běž stakýce spalňám si čen. Tu jdeš mál, žáli mě, jdeš bám. Mítiš, vole. Fa un po', c'è di qua, non è che c'è perché con me abbiamo una botta per lui. E va, dì una gola, è tanto rito. E oggi è un po'... Non c'è niente? Dupat o Almir, non c'è niente zona, hitch, mi dukat. Obi, habe c'è niente. Obi! Nashta. Taka no, dupat. Dupat, c'è niente, non è di vedet. Ничего прощаешь, что было? Я слышу фон, слышу фон. Паша, не за дьявол, ну как хотите, а ты давай, дай. Как он че? Просто не, Винк, там есть скуды, понимаешь? Не стоит, а что, алой? Не стоит, а что, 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 E ca e pe internet, ce putea sa fie doua, vreau. E internet, e ca... Kids, fuck, man. U, ne, Pascal, m-au bau, sa mergem. Ue, ca e zimsa... On fire. Mi spojí kouž. Oh, potom tak já pozvím to. Co moc tady? Vyčerpí, vyčerpí. O, sorry, se kam povím. Jsi šel, ona dva není nic tu vás. Chtěl jsem vyčtaš, že tě vyjel. Jsem šel, on. A však tam jeho bolší, že tam ještě někdo? Nejran, zau. Apet në zona. Po në zonë, beko me konë s'ko fajnë një minjë. Ka desht, nuk u ka desht me dalju për qasaj lojës. E pëse kështë? A pëse dojdo që atër? Po zdive këto Almeiri a fota, di pikërneri. Pëse pikërneri t'i tha o babi? Ti ke tri lejtë që të gjithë tha o t'i ka një qatin. Shansopin t'i kënë ke tha o nëmë. A si në e t'kur në venda? Se janë sëta shumë. I kitha, nuk e ti ja ke thonë t'jama edhe. Qe, vërët minigun që dhe.
kushna do të gjoj giganda. Kam bërë 120. A da e të stavë dhe më njëmë, tajtë. Nuk ka është bre, nuk ka është. Ka shku në e kuna. Ola, ma kjet njëve lejnën e takë shirin edhe këto. Ma se lejnën asë njënën kujin më afro. Ja qi varat njënën si da. Ka? I fuck is so good, she took a run, she's trying to have two cards. Click, left, left, right, two. Oh, my shit on the board. 5-9, huh? There's a triple criminal. And that's so weird. And that's so weird. Joe, you. And that's so weird, Tabi. Apa te? No. Po vla ma, ajte falve se kërku sa to dhe ishtë mu gjohu. Om. Oh my god, qa i dhe di, bro. Valmi, a fauro, kirtu janë i 0-0, kejt më bëmë në leoja, tërt kejt për janë. Ja, në qëtë. Ose më në dhëmë më kitë bëtën. Zëtë. Shë në dhëmë kitë fari dhëf me i shka. Më në dhëmë më kitë bëtën. Ku, dhe për me adhëm më prishë në lekë dhe tishë, në që të jë. Së prishë në dhëmë. A të se prishë. Këtë njerës bëmë budala, se asë njerë me internet s'ka. Ani që e prishët dhe turë. Këtë njerës bëmë, ti mi poshë, këtë njerës më psikiatrë. 2005 me i të në prishë internetin e turë. Kërë. Me dhe të në e majnë me të në bëshin kam fund një botës. A e majnë me në pokin. Ti me dhe më vajtë, të shpesh. Po, ti me dhe më vajtë, të kam. Po, ne. Dhe unë e me në birat sa të qmi. Almi e të se të qmi. Përse më bërme, përse këmë bërë të njëmë. O, du mi dhejkë. E s'ke linda, hajde o. Po bira 3 minut, hajde, hajde, hajde. Dhe sa? Dhe 7 minut. Dhe ishbe po në telefon edhe 3 minut. Po Po vla, me s'ta hap telefon. Shtë ja, të janë, ta ora, jena mamas. Ku shkove, mos të knak. Hello, DM, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. Hello. Ska shkënina, DM. E pon të shkënina. A on zoom e vinti? O bim të shka të të rëmohë të parë menoj a bërë, më pësh. E të vërë pinë këtë bërë, të më shtash. Te, budala! Mos me mëjtë me të qyrë të viskoti. Le e bërë viskoti dhe asë fort majtë që më lënë, më thënë e. Asë fort në këtë më lënë. Almir, a di të cëllë asë i sënë kina pasë hinje? Kërë prishë bëtë e fort në këtë më lënë. Qërë sënë kina pasë hinje? Unë e merë mollin të kjo birë dhe këna akonën. Edhe nasën hishme, e përbo amasën hishme. Këna hije, këna ndru akonët atë edhe këna hije. Së në liki me akonëtën tonë me hije.
Valla 4 minuta më herët. Ku 4 minuta më herët? Deri sa ka ditë taj kontaur. Deri sa... Ej, krami valë këm të unë shtash. Në në krami a unë. Sa në armë në në kështë të minë të fshu shtak në unë. Ej, më somit, be ma, më somit. Par të qoj dhe, ta shtë ka të onë tanë. Qëm dhe e shtë ajtë. Hej, ju me këtëzoj, ju me këtëzoj. Po, të në zonë. A? O, nuk i ra o në zonë. Po shko go jo i dil. Edhe në në minë unë të zonë. Shko go jo po dolë. A ta vetë të pinë. Pej gjemë, se edhe në në... A 5 minuta ma herë atë në pejtë. Më soni në të që... A ma... Uja! Da u për masë që ki prapu! Working on a week, lakim kuk. Way up is deep, lakim kuk. Si poshte? Tik, tik! Aha, tik, tik! Tik, bëjke! Fajtë o vanë të soli dhe këmëli. Oh, do call him if you push. There it is. There it is. Put down the knife. There it is. Ja qipi se zokin e nga mërë. O, pre, talo nuk kam bëhet, jam edhe 5-10 lojvi ko... Jo lojvi, s'ko delay lojvi, po ko problem. Këta, kanë... Tesat bëhet goti, ti veshë ga qitë sa taj. Se s... I rriti ma herët. E që në në vetë atë jeshtë. Shibe, no, na family friend dhe kënë në litë mi shkanë shonë. Që fot? Nana jote. O djem, la ventem kënktori ka me mu gati nga të nga të mikrofoni. A jeve ta ma? Jave, a i buda o si, a. Sa i men, që maltini, je kaj me urekin me mori. Ko e mu rekin të djetë e fashë? Ha, 20 minuta. A, lo shkida le? Mo problem së më bërë një për vetit. Oltin, o pro player. Asit. O e diq mi bërë nga o e ti. Po, bërë player, bërë player të qa unë të ojë. O, mirë që pisha bërë të vritë. O, o, vlaq. Ha, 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 ha. Diçka po ndodh, diçka po ndodh. Diçka persona po dhien e donë me. O shuk, diçka më të vazhdiet. Farker lale, çfarë më çet son? Pa pa pa. Dhe 2 minuta ti bir kurve zë të performoj në skenën ton. Ha! Më e pizzot ska. Waltin, a di besa forta. Waltin, a di besa forta. Ha! Ha! O, trësën e tre, trësën e dë, trësën e dë, dyshën trësën e. Erman! Trësën e tre, tre.
bien. Hein. Hajde, edhe 20 sekunda. Edhe 20 sekunda, të jem... Pas mëj. Pes, kote, tre, dë, një, beginning soon. Po thot për jem, e për e finalja. Dhe më nërvire. Ole, ole. Kusni? Ka shkoj për qeni? Qe. U afshu u një. O, qe. VIP. Oh, Konga, ma si ka modi? Hajde! Oh, oh! Baba Dimri, erë! Ah, bravo tu, bravo tu. Kë? Highest in the room, highest in the room. Stasi komode. Po. Hajs në rrugë këta. Sa dilla me prish kë kët mo për me kët vjetra, luj. Dhe lol. Oh. Yeah. Da. Nada mesmo de bom. Anta. Give me the loot. Ja, me vejt, ti maj fort për taj që kjo, ka dush me vejt. Oh! Okay, I've been up for some days.
Kom här dig! Kom, oh! Bästa rekord! Every time, and then you ride it, that is your new vibe. So, this is every time, and then you ride. I get those goose off every time. Let's go, good. Yeah, my fault. Oh fuck! Oh, highest in the room. In my field. I see someone on real ideas. I'm the highest in the rear. Cactus Jake. Nice to know I'm gone. And then by the time you might fear. And then that's how I'll be back soon. Oh! Xeriani Kriyun Stina! Mo pa vitel! Oh! This is the razum. Xeriani Kriyun Stina! And then I mean, don't you lie. And then I'm not gonna die. Oh, the default skin! Oh, fuck. Damn. Oh! Like a light. Armand! Oh fuck! Oh, back again! Shoot dick, Taika! Wow! Oh, aku do të marr shokun çka se zëllë, çka sa, çka sa ana. A vës zëllë të patën çit tan. Çe çka kryen këti na këtë më bë vjetër. Çka kryen? O preço que a mão, pá!
Opresh kësane. E, opresh. Unë bash të shkjo sanja jam gjep. Opresh. What the fuck? Oh, atë kështë të tërmë atë shkjo. No fucking way. Sa kjo? Flutra! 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 What the fuck, hajde? Kari. Ma marti te vejt. Qitë e majtë. Bryja. I fshta. Pëq të rëmës! Rëmë pëq. Bryja që i fshta rëmë pëq. Dhe në që pëq Dhe në cionet mirë apo të në pajabë, u desh me në akti mapë. Valla, u desh. U desh me në akti mapë. Dhe të kori me ta kriti kori, dhe vetë me të kriti kori, dhe akti kori. Dhe i mërë që në akti 3 sekunda. Dhe pëse shakë si mapë me të kriti? Atë vau I can't stop to hear now. So, I'm sorry. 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 I'm Kure posh flutrën, o budoll kësht të lyt pëj menve. A dhe jim shumë të lërë zemra. Edhe muë. Kure posh bërë të shku qanë e, tash janë në qinti kjo. Kure kum pove bërë flutrën kësht të lyt pëj menve, ja ja thash ljuva. Ja thash kam e, thash ta një të një ljuve të ravi skoti ta nga i tesht. Ka e. Ja kanë qëj. Ja unë s'ka da unë. You know that I'm the highest. Ma kan ak zufer vana. E po kritë the towers, çun vë po skate, then I hear it. I the highest, match over. Po të janë i livë. A u kaj kaj e për të? Su më leve më të njësë. Su më të njësë më. Travis Scott startë të lajnë të.